Gazmen Bardi dhe Flamur Noka kanë nisur takimet me qytetarët në Shkodër, mund të ndjekim drejt për drejt. Por që në përballë opozitës dhe jo përballë Edi Ramës, në gjykimin ton është rrugë e gabuar që nuk e ndihmon Shqipërinë, nuk e ndihmon popullin opozitar. Pra do të ketë një shkrirje edhe në bazë të gjithë demokratëve? Pas një diskutim, po thuaj se demokratët janë të bashkuar edhe në bazë, turi on do të synoj për të thithur dhe ato pak demokratë që ndodhen në gjykimin ton në një rrugë të gabuar. Duhet jenë me ne përballë Edi Ramës dhe jo përballë opozitës. Ka patur një ftesë ndaj grupit të zotit Basha që përfaqëson këtë fraksion Partisë Demokratike në Shkodër të jetë sot këtu me ju? Unë besoj nuk dua t'i ndaj demokratët në grupime, se cili prej tyre e ka vendin tek Partia Demokratike, krah demokratëve, përball Edi Ramës, cili do pasaj që zjell një rrugë tjetër, nuk përfaqëson Partinë Demokratike dhe nuk është në Partinë Demokratike. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës poshtë rrugës së Salës, ju ka akuzuar Lulzim Basha dhe grupin mbështetës i tij. Keni një përgjigje? Asnjë përgjigje. Nuk kam kohë për të humbur me batuta krejt pa asnjë vlerë. Unë jam aty ku janë demokratët. Çfarë do të ndodhë nëse nuk përgjigjet ky fraksion për t'ju bashkuar pjesës tjetër të demokratëve dhe sa do t'ju dëmtoj kjo në zgjedhjet e 25-s? Un kam bindjen e plotë që Partia Demokratike tashmë është e bashkuar, ato pak kolegë që nuk janë bashkuar ende, t'jeni sigur që do e kuptojnë që janë në rrugën e gabuar dhe vendi i tyre është krah demokratëve përballë Edi Ramës. Do t'ju dëmtoj çështja vulës dhe logos që vazhdon të srollatet në gjykata? Besoj nuk ka askush dyshim dhe nuk do duhet ketë më dyshim as gjykata se kush është dhe ku është Partia Demokratike. Pra kryetari i Partisë Demokratike është Sali Berisha. Besoj kjo është e qartë në gjithë përgjigjet që kam dhënë gjatë këtyre ditëve. Pra edhe për ju është Sali Berisha kryetari i Partisë Demokratike. Sa kohë kanë zgjedhur shumica anëtarëve të Partisë Demokratike, unë dhe cili do duhet të respektoj vullnetin e shumicës anëtarëve të partisë. Do të thonë fakti që e keni kryetarin në arrest shtëpi dhe ndoshta nuk mund të jetë uheqës si betejës 2025? Unë kam bindjen që demokratët kanë ditur të tregojnë forcën e tyre të vërtetë sa herë kanë qenë në momentet e tyre më të vështira. Dhe sigurisht që ky është një moment i vështirë, por duke qenë gjithë bashkë, jeni të sigurt që na jep forcë dhe do ta tejkalojmë. Faleminderit. Në qendër tashmë aksioni i opozitës është në bazë me qytetarët e Shkodrës me demokratët u bashkuar rreth një kauze, në kuadër edhe të protestës së 24-të. Cili është mesazhi për cilën sot nga Shkodra? Shkodra është qyteti i qendresës, qyteti i rezistencës, Shkodra është qyteti nga i cili ka nisur çdo përmbysje e regjimesh. Ndaj jo rastësisht pas bashkimit ton përfundimtar të aq pritur nga demokratët e nisëm këtë proces të bashkimit të bazë në Shkodër. Nga Shkodra do japim mesazhin e bashkimit në të gjithë Shqipërinë, nga Shkodra do nisim qëndresën për zhvillimin e këtij regjimi kriminal të Edi Ramës. Ajo ditë e shumë pritur po vjen. Ne do t'i prim kësaj betaje për demokratët dhe për Shqipërinë. Pas këtij bashkimi do të ketë një riorganizim të strukturës drejtuese, duke patur parasysh që tashmë zoti Berisha e tha dhe zoti Bardhi është kryetar, por do të ketë një ndryshim të kupolës drejtuese, çfarë do të ndodhë? Ajo që demokratët presin është që Partia Demokratike e bashkuar të fuqizohet, të energjizohet, të ringrihet dhe të rrëzojë këtë regjim. Ne do të jemi bashkë në këtë mision. Kjo nuk është thjesht detyrë, kjo është një mision i gjithë dhe ne. Dhe momenti na kërkon që këtë mision ta përmbushim ne. Ju pengon fakti që disa kolegë vazhdojnë të mos ju përgjigjen ftesës tuaj? Ashtu si që dhe demokrat në strukturat e Partisë Demokratike në gjithë? Ajo që është e rëndësishme për ne është dera jonë, ka qenë dhe është e hapur për çdo demokrat dhe për çdo qytetar të këtij vendi, politikan apo jo, deputet apo jo, që shef rrezikun vetëm tek Edi Rama dhe të regjimi i tij. Dera jonë do të ngelet e hapur, dora jonë do të ngelet e shtrirë, por është në zgjedhjen e gjithë secilit të rreshtohet me regjimin apo me opozitën. Ne
për ne është shumë e rëndësishme që qytetarët shqiptar janë dhe po presin rreshtimin krah opozitës për të përballur me Edi Ramën. Dhe rehapur edhe për Lulzim Bashën? Për çdo demokrat dhe për çdo qytetar që është në betejë me Edi Ramën dhe me regjimin. Lulzim Basha dhe Enkeleda Libejaj deri më sot kanë vërtetuar që janë dy pengjet e regjimit. Për të tjerët, dera është e hapur, do të jetë e hapur. Ju falenderoj.